that's just young. Ti qa bërte, ti e kështu, ti e i keq, ti e i poshter, qfar plaku, si silësh kështu, qyshëm del për para, palaqo. A e bona mirë? Pal, a i këm flasim dhe ta? I këse e kom një situatë tjetër. Kushe e rjo lakne? Ja, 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 Banor, loja mbaroi. Vëlloa i madh përgëzon grupin e Fatjonit dhe Sarës për seriozitetin dhe impenjimin që treguan gjatë luajtjes. Bravo, Anton. Bravo Fatjon dhe Sara. Për këtë arsye dënon grupin e Romeos duke u hequr mundësinë të pinë cigare deri në njoftim të dytë. Çtash unë e pindoj punt. Një sekond, një sekond. Sara, bon më ul, Sara. Jo, nuk du. Sara, a bon më ul? Sto. Shpat kjo mëre? Zdo. Jo, një seko. Po ti pse vrej? Sara, nuk ka situata. Sara, Sara. Jo, mi zdo, mi zdo, mi zdo. Me ka të respekt. A e fut e bardi në të mua bet. A bon me marrë shto? Zdo, nuk du. A bon me marrë? Mos në rrë vajti, mos në rrë, mos në rrë. Francesca, Blanco, një seko. Një seko, një seko. Po ti pse, kur në fut e ti këtë? Kur ka marrë në gjotë i zemë. Kur ka marrë në këtu? Francesca, shë do situasi që. Sara, a bon me ka du respekt. Vesa, Vesa. Uno. Se fillim po të mi ndo punt, po janë ku njës veç pinjonës, as kur gjo personale nuk kom, ama i një sati e të tualetet, mjes drek dark, okej? Okay? Edhe një gjo shumë të rëndësishme që i kom, zobre, zobre, ku janë kamerat, ku janë kamerat, ku janë kamerat, ku janë kamerat, Arta, që kum kilon, Arta. Oj, Vesa, ka pelet zoqat zarkë dhe që kum plenë që atje, oj, Vesa. Ka pelezo zarfin e shkojnë flena loqk. Apo do në ti me orë meriton shtu. Se që sot sa atë e që atje. Apo këpton, meriton. Hajde zemë shkojnë. Apo do në orë. Apo do në orë. Hajde ka pelezo zarfin e shkojnë që atje. Hajde zemë rajeme. Hajde ti, kalzona ti. Shkojmë, kalzona ti. Hajde kalzona. Kalzona ti, kalzona. Bravo. Kalzona. Pusha, pusha, pusha. Pusha. Çauni e ka papruajme. Deri në shtator këtu më keni, ju ikni në maj qërshorë kori gusht. Në shtator më baron Big Brother i. Egla? Egla? Ja, ja, ja. Egla? Më ty më vonë do flasë, 4 me 3 kam zyrën. Do të paketoj ty erë me këta. Shoqen gusht, Egla. A ma të flasë me ty si, si kësho intelektualen për qenë shumë. Po loja? A është loj, Egla. Kështu që mu i qësësh. Ikë, hajë, hajë, turp kesh. Të kesh turp, je turp i shoqëris, je turp i femrave, je turp i profesionizme, por do të nxjerr një pension. Do të bëj mjeshtre të madhe.
Po më po, unë do të bëjmë jeshtë të madhe. Dhe mos arruj që asë njëri nuk të do më. Jashtë të ke shkatëruar veten, karrierën. O, mos e bjerë, mam. Dhe janë Sara Kërin, shko mirë. Sara Kë? Qa ke bërë? Qa do ti? Si ke qërë? Si ke qërë? Mirë, ja? Hajde pimi kafe, hajde pimi kafe. Hajde pimi kafe, hajde, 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 se kam, kam një muhabet. E, hajde, se kam një muhabet me ty. Ha. E gla? 7 metra. Kështë po plëtë kam. Bravo. Fatjon, Fatjon, a bon ti me full, vla? A bon ti me, a je kon ti liter, këtë java? Këtë java, po në të do të me këtë Big Brother. Po qepe vlare, zëna të shmenë dhe ti. Tashi, si filim falenderoj Riken që më zgjollit e finalistet vlare, falenderit shumë. Edhe, t'u them, ka marrë nga fjeri vlare në Tiranë. Nga Tirana në Big Brother. Dhe qa bej vlare unë këtu, gatuaj gjithë ditën. Qa të bej, gatuaj laj, shplaj, lyën, pishin, vi këtu debatin e me Romeo, me Julin. O, qa bejt, pse i faktorizoni vlare, qa bejt këshu. Një sekundë, vla, një sekundë. Një se latë namë, vla, qa bejt këshu. Vjen këtë që... Unë, o Vesa, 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 vlare, kam lenë dasmën për ty Vesa, dhe me kesh gënyre nuk e di, do me thënë. Sot data 2, prit data 2, sot do japë rogat, vlare, kam rogat për të dhenë atje, kam rogat taksa, gjera, e di qa është dyqani, kam vlare, unë marë gjera, e di sa fitoj 150.000. Ti, ty ta japë korë më vonë, vlare, ti tje ke më vonë, vlare, kur se ajo, kam dhe një gje për të thënë, kam dhe një gje për të thënë, ku është ajo i Nisa, ku është, ku je? Ti e keqe, vlare, ti e zezje e keqe, qa të bej, qa të bej? Ta të regoj, unë që? Ja i sekund, i sekund, Iga se më pretë Sara Kë. Do ani gje. Jepi Roza. Jo, ja, e Sarake. Po ik me Ilnis, no Ilnis. Ullu, ullu, merita. Po prit, do bëjnë njërë nga këtën. Qa kene, more, qa kjo shpik, shto? Krejt të këse keni bo, vla. Qa ka bo, vla, gde, a dini në janë me kesha? Soke, soke. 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 Good morning, Instagram. Outfit check. E sa t'ja qëri kamera cuke? Qëri kamera cuke? Qëri kamera cuke? Soke qëri kamera, qëri pa kamera? Thuj ha Instagram. Thuj Instagram. Hajde, suke. Ollo, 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 nesh. Kus po fletë? Ollo, jashtë. Bra! Bra! Hajde, le Diona këto. Mace zezë. Mace zezë. Pajji! Kani! Kani! Mace zezë. Pajji! Mace zezë. Kaj, kaj, kaj atje. Jasht, shoja ujnë, zemra jeme, zemra jeme, zemra jeme, zemra jeme, zemra jeme, shak i. Kam fundi, u meriton, kam fundi. Zemra jeme, ngam. Po më të shmenën, mo, më të shmenën. Ngam, më të zemra, po ngam, se më kupë. Këto? Këto do më të qitë jasht, kusht të ka prishe? Qitë këto, qitë këto. Këto do më të qitë, këto të qitë, të vlinë për asë i lekë. Këndë? Këto? Poshtë. Këto janë të poshtë të gjithë. Biro. Biro, popi. U zemë. Am do ti mu? Shumë zemër, po kanë zemër.
Kanë do më ta që t'jashtë. Në putit qikë, o meriton. Kanë do më ta që t'jashtë, zama. Në putit qikë. E glanë. Hajë, zama. Zema. Je shumë i mirë, zema. Papanik, papanik. Je shumë i mirë, je shumë i mirë. Papanik, qëtësën, shonja ujnë. Shonja ujnë, shhh. Birë, mos më ngutë thorën. Birë, ajo së është normal, nuk do në ty. Që është të, a ka të përdojnë? Dunë. A ka të përdojnë, more birë? Dunë. A është të përdojnë birë? Ikë moj ti, ti ikë moj ti. Ti hikë, ti hikë, mos më dilë për para. Mos më dilë për para. Ti mos më dilë për para. Hikë ti moj, ti moj hikë. Hikë moj, moj. Takë të hanë, kjo. Takë të hanë. Alim deri. Bravo, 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 shumë bukur, shumë bukur. Mirë. Pita për sa akun Sarën, Sara ke? Po, po, fix. Hajde, se shumë e bukur. Kushtë të bje, Sara kë dhe? Po, do të abit këtu se kam meritonin këtu. Po, po, hajde dit këtu. Po, ullu, ullu një vënd për para, ullu atë. Supra. Oke, dhe qohë pas taj këtu. A mje i din, që bërë ati? Përtoj, përtoj, jash zakonisht shumë, përtoj. Që, nuk kuptoj, nuk kuptoj, Romeo, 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 duat të qaj, Romeo, do qaj, duat të qaj, Romeo. Ja mërzit shumë keq. Romeo, ti vetë me mua bete grash, vetë me mua bete grash. Përtoj, jash zakonisht shumë. Nuk flet më kjo, flet kjo tani. Vazhdo. Ti mos u fut si pyk. Roza. Mos u fut si pyk, pa. Mos u fut si pyk. Do më u kap? Çake, do më u kap tani? Po flas fare me ty. Ti mos u vërmë muhabet e gras. Do më u kap. Mos u vërmë. Mos u vërmë muhabet e ulës. Mos u vërmë. Je ulës. Ti je mbretëresha e Arsilos. Ti mos u vërmë muhabet e gras. Me muhabet e gras. Të kam bërë në ngrata. Me se futesh në për muhabet e ke argumenta. Edhe ti mos u fut si pyet. Babo, babo. Kaj ti më than, ti, kaj ti më than. A i ka drejt se ti provokon dhe provokon shumë ullët. Provokon shumë ullët, okej? Po ti pse, qëfar bërë ti? Provokon shumë ullët. Unë komentova lojën datë. Se flesi qihuahua, okej? Unë jam gotë dobermani, jam gotë zokurris doberman. Ti doberman, ti flesi qihuahua, qihuahua. Ullët, ullët, këtu ullët, ullët, okej? Këtu ullët, fare. Ikë të brekët e Romeo, si. Ullët, ullët. Ikë të brekët e Romeo. Që? Ajde këtu, ku shko? Ikë të brekët e Romeo. Si jam marrë fare me ty unë e ohidje. Si jam marrë fare me ty ohidje. Egla të dua. Të dua, Egla. A ka burë në shpime, gjë një burë të hapi pak.